Por ne, për hir të vërtetës, kjo nuk është një surprizë, është një afirmim i faktit se i kemi bërë me përpikmëri të gjitha detyrat e shtëpisë, dhe pikërisht pse i kemi bërë me përpikmëri të gjitha detyrat e shtëpisë, Komisioni Evropian, i cili është mekanizmi më i besueshëm lidhur me vlerësimin e ecurisë së një vendi, sot ka konfirmuar rekomandimin pozitiv, pa kushte, për çerjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Faktikisht, vitin e shkuar, Shqipëria mori një rekomandim pa kushte nga Komisioni, dhe Këshilli Evropian vendosi që në qershorin e 2019-s, pra në qershorin që po troket, të zyrtarizoi çerjen e negociatave për antarësim dhe në dhjetor të nisë procesi me konferencën ndërqeveritare. Çka është e rëndësishme për ne, çka është e rëndësishme për të gjithë shqiptarët, është se përsëri Komisioni ka konfirmuar progres dhe bazuar në fakte, në shifra, në analiza, ka rekomanduar çerjen e zyrtarëve të negociatave. Ndërkohë që, ndryshe nga çfarë ka ndodhur në të shkuarën, me vende të tjera, Shqipëria de facto, faktikisht, ka filluar procesin screening, që është një proces që nis pas çeljes zyrtare të negociatave tradicionalisht. Pra nga vipamja është shumë e rëndësishme kjo për të thënë dhe për të kuptuar e procesit në vetë vete, Shqipëria nuk ka humbur asnjë minutë. Ky vit, nga viti shkuar, kur u dha rekomandimi parë, në këtë ditë kur jepet rekomandimi tjetër, ka qenë një vit pune intensive me Komisionin në aspektin e skanimit të të gjithë aspekteve të legjislacionit, siç ndodh apo ka ndodhur me të gjitha vendet që kanë qenë negociatë. Ky është hapi i parë. Hapi i dytë konfirmues është Këshilli Evropian, pra mbledhja e të gjithë udhëheqësve politik Bashkimit Evropian. Por dallimi është i qartë. Në hapin e parë kriteret janë objektive, gjykimi është objektiv. Në hapin e dytë gjykimi është politik. Dhe për këtë arsye, në këtë kohë të mbetur, deri në mbledhjen e Këshillit Evropian, ne duhet bëjmë gjithçka që të influencojmë gjykimin politik. Me shumë kënaqësi, me thënë drejtën, kam lexuar sot që në mëngjes një editorial të botuar në një nga gazetat më prestigjioze të Evropës, Frankfurter Allgemeine Zeitung, nga ana e Ministrit të Shtetit për Europën të Republikës Federale të Gjermanisë, i cili në mënyrë të admirueshme ka përcaktuar kornizën e patitërsueshme në bazë të cilës Gjermania dhe gjitha vendet anëtare duhet të çelin negociatën në Shqipëri, duke nënvizuar
aspekti më të rëndësishëm të këtij procesi në këtë fazë, sepse jam 100% dakord me ambasadorin që në këtë fazë jemi në kushtet kur kemi realizuar progresin e nevojshëm, por kjo s'do të thotë që kemi realizuar progresin e mjaftueshëm për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian. Ky është një proces që vazhdon.